Nuk mund tani së të komunikim ndryshe, përveç me falënderim nga zemra, me përulësi, për qindra mira qytetarë të vendit, që mbështeten, besuan dhe votuan projektin tim, et Partisë Demokratike, për një ekonomi të fortë dhe të nesërme të sigurt. Ju jam mirënjohës mira demokratëve, që punuan në një fushat lodhshme, por energjike, pa u ndalur, ditë e natë, komisionerve, numruzve dhe vëzhguzve tanë që me dinjitet dhe kurajo heroike përmbushen misionin e tyre. Projekti që unë kisha, lindi me qytetarët. I kam mendjen time të gjithë ata që i kam takuar. Nga Veriu, në jug, nga lindja në Perëndim dhe i di mirë hallet e tyre. Jam bërë me ta dhe kam biseduar në ditë vështira të braktisur paturpsisht nga qeveria që orën e parë. Kur mbuloheshin nga shiu dhe balta, kur mbetej prodhimi pashitur, kur nuk dërgonin dot fëmijët në shkollë, kur nuk bënin xhiro në dyqanin e vogël, kur kishin mbyllur qepenat prej taksave dhe gjobave, kur kishin humbur një tafërm nga padrejtësia e shtetit, kur kishin mbetur vetëm pasi fëmijët lanë shtëpinë dhe atdheun për një të ardhme më të mirë. Qindra mira qytetarë, prindër, nëna, motra, të rinjët reja, shumicën e heshtur të këti vendi, me cilën nisa një rrugtim. Me ata që u përgjigjen ftesës time për një përmbysje të sistemit, me protestën që bëm në qadrën e Lirisë, ku u bashkuam 90 ditë e 90 net me radhë, ku mori jetë ëndra për një republikë të re. Unë e di mirë se ata nuk më kanë pritur, nuk më kanë qarë hallet e s'kanë hapur zemrat e tyre me mua, sepse bëja mrekulli. Apo se kisha me vete një thes me para dhe mund zvogloja dhimbjet e tyre. Nuk më kanë pritur e nuk më kanë besuar vuajtjet, shpresat dhe ëndrat e tyre duke bërë kalkulime për interesa pushteti. E di dhe kam parë në dritën e syve të njerëzve. Dhe gjithë ata që u bën pjesë dhe që bashkë nisëm këtë rrugtim, kishin shpresë, kërkuan shpresë dhe gjetën shpresë tek unë, tek Partia Demokratike, tek projekti ynë. Por kjo nuk mjaftoi. Në zgjedhjet e 25 qershorit, diçka tjetër ndodhi. Me gjithë përpjekjet që unë dhe Partia Demokratike bëm, me ligjin e dekriminalizimit, me betejën pa kompromis me drogën, me imponimin që i bëm Edi Ramës duke i hequr gjysmën e qeverisë, me ndërgjegjësimin e partnerëve ndërkombëtar, sërish krimi dhe paraja e pisët, presioni i shtetit nuk u ndalën. Blerja e votës u bëm masivisht, duke zëvendësuar edhe një herë debatin për alternativën me shukun e parave për votën, duke zhvlefcuar planin dhe projektin me pagesë për varfrin e thelluar për ta bërë më të lehtë këmbimin e saj me të holla, me parat pista droge dhe korrupsioni qeveritar. Kjo ishte një garë e pa barabartë, por sigurisht një garë ku unë nuk kam ndërmend asnjëherë të konkuroj me të njëjtat mjete e as të ftoj kësisoj qytetarët shqiptarë. Ajo që ndodhi në zgjedhjet e 25 qershorit është triumf i paligjshmërisë. Me të vërtetë, unë dhe Partia Demokratike morëm një rezultat zhgënjyës. Por ndonë se, si që dim të gjithë, shumë shqiptarë kanë qenë në ofertë për ta këmbyer votën e tyre me para, me gjithatë, mbi 450.000 qytetarë refuzuan, vendosën të ecin përpara me dinjitet, duke besuar në vlera dhe parime qytetare dhe europiane drejt cilave ne aspirojmë të shkojmë. Qindra mira shqiptarë që refuzuan të shiten, janë një frymëzim për mua, për demokratët shqiptarë, për qytetarët e ndershëm, që jo vetëm mos ta ndalin projektin tonë, por të ecin përpara me më shumë energji, kurajo dhe vendosmëri. Është e qartë si drita e diellit se krimi, bandat, droga, trafikantët e votave dhe dinjitetit njerëzor
kanë vetëm një penges, vetëm një rezistencë. Dhe unë e Partia Demokratike, së bashku me qytetarët e ndershëm të vendit, nuk jepemi. Kjo është një luftë për jetë a vdekje, për vendin, për njerëzit, për të ardhmen, një luftë që kemi ndërmend ta vazhdojmë deri në fitore. Sigurisht, nuk fusë në një thes socialistët apo të majtët e ndershëm që vazhdojnë të mbështesin partitë e tyre. Por ata njësoj janë të mashtruar e tradhtuar, sepse mendojnë gabimisht se janë shumicë, ku në fakt mandatet për mazhorancën nuk kanë dalë për tyre, por për korridoreve të pistat të pushtetit dhe kthinave të krimit dhe bandave. Nuk kanë asgjë për të gëzuar ata që festojnë sot mbi këtë maskaradë që ka ndodhur. Nuk ka gjë më të trisht se shitja dhe blerja e votës. Kjo vërtet mund të mbajë një parti në pushtet, por një komp, një vend, e ndan një herë mirë nga civilizimi dhe e qonë në honet e artat atyre vendeve dhe kulturave që nuk kanë lidhje me lirin, me vlerat, me drejtat e njeriut dhe dinjitetin njerëzor. Ne këtë nuk do të lejojmë. Unë nuk do të lejojmë. Qoftë dhe vetëm për këtë, ja vlen të luftosh deri në fund. Kam reflektuar thellë këto tre ditë. Unë marrë të gjitha përgjegjësit për rezultatin. Tani demokratët dhe shqiptarët meritojnë një bilanc të plot dhe ballafaqim të hapur e të vërtet. Mes atyre që punuan me mish dhe me shpirt për fitoren e Partisë Demokratike, dhe atyre që u ngritën kundër sa po humbën kolltuqet. Sa kam gabuar dhe ku kam gabuar nuk e përcaktoj unë. Por këtë nuk mund ta përcaktojnë as ata që nuk punuan asnjë ditë për fitoren e Partisë Demokratike. Këtë do ta përcaktojnë demokratët. Për këtë arsye, me efekt menjëhershëm kam vendosur të ngri të gjitha funksionet e mia organizative si kryetari Partisë Demokratike dhe të delegoj ato dy nënkryetarëve dhe sekretarit përgjithshëm për të organizuar me fuqi të plot vendimarrëse garën për kryetarin e Partisë Demokratike si pas parimit një antar, një vot. Unë kam një projekt dhe projektin tim do të debatojnë dhe vlerësojnë demokratët në një debat dhe garë të hapur, të ndershme dhe të barabartë. Gjëja më e lehtë për mua do të ishte të largohesha. Por unë e di se çfarë ka ndodhur dhe jam i vendosur të mbaj përgjegjësi. Jo duke ikur, jo duke braktisur demokratët dhe qindra mijë shqiptarë, por duke luftuar deri në fund me ta dhe për ta. Ju faleminderit.